Shqipëria vijon të ketë familje të prekura nga gjakmarja, shumica e të cilave jetojnë në Shqipëri, ndërsa një pjesë prej tyre janë larguar jashtë vendit. Shkodra dhe Lezhë janë dy qarqet më të prekura nga ky fenomen i cili vijon të mbajë të ngujuara qindra familje. Kryeqyteti dhe Durrësi janë kthyer në vend strehime për familje nga qarqet e tjera. Gjakmarja në kryeqytet ka ardhur për shkak të lëvizjes demografike të popullsisë nga zonat veri dhe veri lindore, ku shumë familje sjellin edhe dramën e marrjes së gjakut. Pajtimet e gjakmarrjeve janë shumë të vështira dhe këto shpesh kthehen në vrasje. Mënyrat kryesore për ta shmangur rrezikun është largimi jashtë vendit apo në zona të tjera brenda tij. Pjesa më e madhe e familjeve të prekura nga gjakmarrje jetojnë në varfëri dhe mjerim. Rëndesa ekonomike vjen nga izolimi dhe banesat e vogla pa siguri e pa kushte, sidomos për të sëmurët, të cilët nuk dalin dot as për të marrë shërbim mjekësor. Halli më i madh mbeten fëmijët e pafajshëm, të cilët ngujohen ose shkëputen nga shkolla, madje ka edhe nga ata që kanë lindur në ngujim. Konfliktet e gjakmarrjes trashëgohen nga vetgjyqësi të vjetra e të reja. Shqiptarët kanë trashëguar deri në shekullin e 20 dy kanune: kanunin e lekëve, kanunin e lekëdukagjinit, që kishte pushtet në viset mbi lumin Drin; kanunin e gegëve; kanunin e Skënderbeut, që kishte pushtet në të gjithë pjesën tjetër të Shqipërisë veriore. Gjaku s'hup kurr, gjaku zbahet gjob, gjaku gjak, gjoba gjob, thot kanuja. Ne do të ndalemi në këtë hapësirë të intervistës pikërisht tek ajo çfarë ndoqëm edhe nëpërmjet materialit përgatitur, ku duket se ende sot në 2022-shin gjakmarrja është pjesë e jetës së shqiptarëve. Do të diskutojmë gjithsesi në fakt për këtë temë me zotin Gjin Marku, kreu i Komitetit Ndërkombëtar të Pajtimit të Gjaqeve. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni në studio për të trajtuar. Për trajtuar një temë e cila për të thënë vërtetën me juve, po tema nuk është shumë e kënaqësi për neve. Nuk është shumë e kënaqësi, po në rastin konkret televizioni kam përshtypjen që bën atë që di të bëjë më mirë për të ndërgjegjësuar dhe sensibilizuar. Televizioni shqiptar është më korrekt në këtë drejtim, edhe janë si studiot përgjithsisht janë përgatitur disi më mirë për këtë punë, se po dëgjoj edhe i certin edhe mirë, shumë mirë i trajtojnë. Problemi i gjakmarrjes, siç e dini edhe ju si gazetar prej vitesh, është një problem sa i trashëguar edhe befasues për këtë periudhë tranzicioni. Në qoftë se e themi befasues, është pikërisht sepse është deformuar gjithçka dhe nuk ka të bëjë me traditën apo me atë që quhet kulturë e kanunit shqiptar, mbasi kanuni jo vetëm ata të shkruar, por kanuni në pjesën më të madhe të vendit ekziston edhe në formën e një etike që quhet etikë zakonore shqiptare. Gjë që nuk është shkruar e mbledhur ose kodifikuar me përjashtim të tyre kodifikimeve që u bën me kanunin e Shtifën Gjeqovit, si dhe këto të lumës edhe kanunin e Labëris. Kodifikues i kanunit Labëris është me Metelezi, një profesor i shkëlqyer në fushën e së drejtës penale, por shoqëria fatkeqësisht e ka deformuar. Vetë tranzicioni që ka ndodhur. Në fakt, vetë ne ndonjëherë abuzojmë pikërisht me kanunin e lekëdukagjinit, duke i lidhur çdo vrasje fjalën sigurisht kanun. Ne kemi tre vrasje këtë vit që janë signifikante ose mund të themi ndriçuese në momentin që kanë ndodhur, për të parë fenomenin se sa i ndryshëm është. Vrasja që ndodhi në janar me një 17 vjeçar që mori gjakun e tjetrit. Ku ndalemi pak për ta analizuar, është një rast cilin shumica e njerëzve kanë dëgjuar, ka bërë shumë përshtypje për sa i përket familjes për Vathi dhe Legjoni. Ka qenë pikërisht Floriani, një 17 vjeçar i cili ka marr hakun e babait të tij. Floriani në të gjithë moshën, periudhën e adoleshencës së tij, është rritur sigurisht me para përgatitjen për të bërë gjakmarrje. Në qoftë se përmenim pastaj procedurën e marrjes së gjakut sipas kodeve etike zakonore, aty janë shkelur edhe nga vetë Floriani, sepse Floriani nuk ka përfillur fare momentin e ndërmjetësimit dhe momentin që ishin në tratativa familjet, kishin bërë të gjitha përpjekjet që kjo punë një ditë për ditësh mund të shuhet, dhe nuk kishte në aspektin e procedurës marrjes së gjakut, nuk kishte të drejtë
Floriani të merte gjakun e babajt mbi vllajn ose jashtë atij që quhet dorësi, ai që ka bërë vrasin. Pra nëse Floriani do kishte, si thua, ndjekur procedurën e etikën zakonore shqiptare, ai mund të shkonte edhe në Australi apo kudo që të shkonte, ai do priste dhe s'kishte më detyrim, s'kishte asnjë detyrim edhe përpara asaj që quhet opinion shoqëror për të zbatuar të drejtën zakonore. Nuk e kishte këte, por ai që gatuar me një frym të tillë që unë kam të drejtën dhe detyrimin të marrë gjakun e babait. Pra ju po thoni që ndonjëherë na shtyn shoqëria pavarësisht shoqëria dhe opinioni ka ndikuar mbi te, ose mund të themi të afërt familjes nën brengën sigurisht e dhimin e madhe që kanë patur me vite për humbjen që ndodhi për me tjatin e Florianit. Të dyja familje që u ka ndodhur konflikti, kanë edhe përpara, kanë qenë familje me emër shumë të mirë aty, por çoroditjet e si gjithë shoqërisë, çoroditjet vinë mbas në këtë periudhë tranzicioni, që ka qenë pikërisht periudha më e vështirë edhe për këtë aspekt të shoqërisë shqiptare, periudhë shumë tragjike për ne që edhe merremi me këtë punë. Rasti tjetër që ka qenë jashtëzakonisht i mpret, që ne kemi trajtuar dhe tjera, është rasti i ngjarjes në Fushkruj, ku në mënyrë të fshehtë, në mënyrë të para përgatitur përsëri dhe të sofistikuar, u ekzekutuan tre vetë në mënyrë barbare, me një akt terrori, duke i nërë makinën, duke i digur dhe kufomat brenda. Edhe ky është një tregus i këtij deformimi të hakmarrjes, po themi, në ligje shqiptare ose në kulturën shqiptare, është akt shumë kriminal. Kjo ka ndodhur edhe si pasojë se shteti ose mund të them parlamenti ligjvendës i bëri një gabim që nuk na dëgjoi neve, por edhe vetë zërin e shoqërisë nuk e dëgjoi që e futi kodin e këtë dënimin penal për të aktit të marrjes së gjakut e futi në një dënim në ekstrem. Në një kohë kur vrasësi që si thua ka shkaktuar ndjenjën e gjakmarrjes ose revoltën të familja viktimës, pikërisht ai mund të jetë i lirë, mund të ketë përfituar nga dënimet. Por në këtë situatë ecim në dy paralele, zoti Marko, do të thotë që kemi një ligj penal, nga ana tjetër ka zona të caktuara të cilët njohin si ligj kanonin e Lekdukagjinit. Sigurisht kjo është një sagë e cila ende nuk po merr zgjidhje, qoftë edhe nga politika dhe pavarësisht edhe thirrjeve të opinionit publik edhe ndoshta për të kaluar përtej kësaj. Do doja në fakt të merja një opinion nga ana juaj për rast në Klosit, ku mbetën vrarë tre persona. Baba i vajzës, për cilin ndodhi konflikti, qëlloi veten, djalin që i ngasmonte vajzën dhe të atin e tij. Ngjarja e Klosit është përsëri një nga ato tre që thashun që janë vërtet treguese. Kjo është ngjarja e momentit, por që ka një burim. Burimi është mentaliteti, veçanërisht kodi nderit tek familja për vajzën, më shumë siç është në veri të Shqipërisë, jo vetëm në veri, po edhe në jug, në Vlorë, kudo, për shembull, dihet që njerëzit në këto raste reagojnë fort, reagojnë në mënyrë pa matur, dhe kjo vjen si rezultat se të rinjtë kanë dalë, mund të them, nga shtrati i edukimit prindëror. Është transformuar edukimi i tyre në ambientet jashtë familjes. Ose më mirë mund të themi edhe familjet nuk e ndjenin me përgjegjësinë së pari që fëmia, që kur e lind fëmijën dhe ke përgjegjësinë e madhe që ky fëmijë të edukohet, të rritet për të mirëqenien e tij në jetë, për të bërë i vlefshëm edhe për vetë edhe për shoqërinë, ka munguar përgjegjësia prindërore në këtë periudhë. Ndoshta është stresi i tranzicionit që shkakton dhe familjet nuk kanë mundësi të merren më me edukimin, por lënia e fëmijës në pangar kërkesën e nevojshme të edukimit që në momentet parashkollore, para se të hynë, që në qerë dhe në kopësht, në kudo duhet ketë një edukim intensiv që të rinë të kenë... Për të mbajtur të angazhuar. Të mbajtur të angazhuar dhe të rinë mos përfundojnë pastaj në rehatin e shoqërisë dhe të ambienteve që sillin lloj-lloj fenomenesh shumë të dëmshme për jetën e tyre. Dhe shmangën pastaj edukimin edhe qoftë shkencore programet mësimore. Kështu që ata fëmijë që u rritën natë frym të jo me edukimin e duhur, kanë të përfunduar atje sa që në mënyrë të papërgjithshme kanë ngacmuar vajzën e dikujt. Ajo është ndier rënja të fikë të vajzës, tregon se vajza është tronditur shumë për para familjes se çfarë mund të ndodhë. Ju jeni në dieni të rastit, keni takuar përfaqësues të familjeve sepse duhet të sqarojmë diçka me vetvrasjen që ka bërë pikërisht jati i vajzës. Jati prapë në mentalitetin e fortë kanonor që unë shkaktova një përgjegjësi të jashtëzakonshme mbi familjen time,
unë tani s'kam që duha me jetën dhe të shmang të paktën detyrimin e një gjakmarje mbi njerëzit e vet. Pra dhe ai ka qenë edhe në kulmin e tronditjes që s'ka kuptuar, edhe kur ka qelluar, ai ka qenë krejtësisht i çorientuar, i çoroditur kur ka qelluar mbi ta, sepse nuk ka patur një njerëz që ta frenonte, ti thoshte që funi funit mund t'i ndodhe diçka dhe vajzës tua që dikush mund për 2-3 ditë mund ta turproj me një fotografi me një gjë, kjo s'përbën në një problem shumë të madh për një vajzë apo një djalë. Jam vetëm ndodh me në rastin konkret me kanunin e lek duke gjeni. Pra mbasi kemi parë ai ka, ai është përpjekur që në momentin e fundit që ka vrarë veten, është përpjekur me gjak ftohtësi të mendoj pasojat që mund të kenë njerëzit e afër mbi të dhe ti shmang ato pasoja ka bërë atë ekzekutim. Dhe e shmang realisht? Sigurisht ta shmang sepse ai në momentin që ka qelluar mbi mbi personat përballë, ai ka qenë krejtësisht me syterët, nuk ka parë më asgjë se çfarë ka përpara, por ka bërë një veprim në një revolt të mëparshme. Sigurisht vajza është gjë shumë e shenjtë për një prind dhe e ke të vështirë të mendosh se edhe ju që jeni të rinj të mendoni që kur cënohet një femër kudo që është, secili ndjen një farë dhunimi. Ju thotë që keni mundur të kontaktoni me të dyja familjet apo jo? Të dyja familjet me njerëzit tanë me që kemi atje, pikërisht na thonë që tani për tani është krejtësisht situatë e papranueshme që të hysh në këto komunikime. Komunikimet merren edhe nëpërmjet jush, kanë qenë shumë të qarta edhe nga mediat, dhe situatën edhe të dy familjet e kuptojnë se çfarë u ka ndodhur, se edhe ju mbani qendrimet tuaja në trajtesat që bëni. Por për filluar procedurën pastaj për nërmjetësorë, nërmjet tyre, është akoma shpejt. Ato njerë duhet që të sonë. Vajza është edhe vajza... Sigurisht që kjo është një shok i madhe dhe është një traume, është zakonshme për të dyja. Por vetë përgjësia më e madhe i takon komunitetit të Klosit, ashtu si që ju ka takuar më parë që në qovë se ata të cilët kishin disa të dhëna ose informacione që vajza ndodhët e shqetsuar, pikrish duhet kishin marë masa, mos t'ja linin as babajt, as njërzve tjere të familjes që të mereshim në atë punë, edhe të shkonin, t'i takonin njërzit, t'i thonin që këtu mos u futnin të problem, sepse është një problem jashtë zakonisht i rëndë. Këtë duhet të dalun se shofë që në përshkolla përgjithsisht ka bullizëm ose mund të them ka munges përgjithsie të prindërve, të komunitetit prindërve për të komunikuar me komunitetin e mësuesve, me kolektivet e këshillat mësimore, që të shkojnë atje vazhdimisht të e të interesohen për mungesat, si trajton në mësim, për shembull, dëgjesa e programit mësimor, se si punohet në klasë nga vetë nxënësi, jo vetëm nga mësuesi, po prindrit kanë një përgjegjësi shumë të madhe. Dhe në fund fare, kur ndjen se djali apo vajza ndodhet të befasuar nga ky lloj trendi që është në kohën tonë, që njërzit në përmjet portaleve dhe këtyre medjeve sociale, rrjeteve të ndryshme, janë të dhënë aq shumë, sa që nuk marrin më parasysh se çfarë ndodhë në basë asaj që shkruan në lënë internet. Kjo është një përgjithësi të më prindrore në radhë parë. Zoti Marku, nëse do të flisim edhe për statistika, për shifra, në raport me vitet që kemi lënë pas dhe në raport me vitet që ndodhemi, si është pikërisht situata e ngjarjeve? Mund të them që fal dy fenomeneve, çlirimit të vizave, do të thënë liberalizimi i vizave, bëri që lëvizja e lirë të largoheshin, të mos meteshin peng familjet edhe këti fenomeni ose konflikteve ndryshme që më vonë përfundojnë në asmëri. Dhe e marrja drejtës e azilit në vendet perëndimore ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm. E dyta, policia, që edhe në rastin e Klosit për mua ka qenë gjithë kohën policia, që ne kemi kontaktet për i 30 vjetësh me ta, është në mund të them në këtë rast ka qenë e mbetet në nivellet maksimale të përgjegjësisë së saj. Ata nuk bëjnë lëvizje të papjekura, të nxituara, sepse vet janë mbi i populli dhe njohin edhe kulturën dhe mentalitetin, është detyrë e policisë pikrisht që të parandalojë gjithçka, por në këto raste ne jemi jashtëzakonisht bashkëpunues dhe policia është shumë mirë kuptuese me ne që kur vjen puna i themi që në këtë rast mos e futni proces trajtimi ligjor problemin, sepse mund të sjellë agresion më tepër nga njëra palë tek tjetra. Policia shpeshherë merret vetë me këshillimin e palëve, ashtu sikur të ishte një koleg me ne.
Dhe kjo është një gjë shumë e mirë. Policia në këto vite ka një ngritje shumë të mirë, përsa e përket edhe aftësimit në policimin në komunitet, për edhe aftësive profesionale, komunitetin ndërkombëtar ka dhe ndimat e veta, këndër dëbëtet e veta. Jo vetëm kjo, zotë Marku, pra aftësimit policis, nga nga tjetër liberalizimi vizave që ju thatë, por nga nga tjetër është reflektuar shpesher edhe dëshire disa fiseve apo familjeve për ta lënë, po themi, këtë sagën e gjakmarjes, duke kërkuar dhe azile politike. Si është raporti i kërkesës së tyre dhe çfarë mbrojtje marrin ata? Deri më sot, unë e njeh prej 30 vjetësh këtë fenomen dhe ne kemi ndërtuar dhe si Komiteti i Pajtimit, mbarkombëtar që jemi, kemi ndërtuar strategjinë pikërisht që të mbajmë në korrent organizatën e Kombeve të Bashkuara që është e para e cila i referohet, ju referon çështjen të gjitha vendeve anëtare të OKB-s dhe e referon si raportet përvitshme që ne i përgatisim për ta lënë të vëmendshme organizatën e Kombeve, unë ECR-ja quhet ajo, pikërisht të vëmendshme ndaj raporteve që ata ta të përditësojnë ose përvitësojnë raportet, dhe duke qenë se janë raportet përvitësuara, atëherë dhe zyrat e emigracionit, ose qeverit e gjitha vendeve që kanë një plagë, ose mund të them një barë shumë të madhe përgjithsinë për para emigracionit, janë të detyruar të pranojnë si fenomen. Pra, në këtë drejtim, strategjia jonë ka funksionuar shumë mirë dhe kemi patur rezultate. Sot kemi vetëm nga raportet e organizatës Kombeve të Bashkuara, 273.000 edhe rreth 300 familje kanë arritur këtë muaj, se raporti ka dalë në fillim të vitit, ka dalë në fund të prillit. Dhe këto 273.000 persona të cilët kanë marrë në 30 vjetë azil, vetë zyrat e OKB-s në kanë thënë se jo më pak se 2.000 euro një person i qonë në Shqipëri në vit. Pra e thonë gati 1.5 miliard euro vjenë vetëm nga kontributi komunitetin nërkomtar për azilin. Që i ka dhenë, dhe të bësh letra në Angli, ata që shkojnë në Angli veçanërisht, thonë që gjemë më të mirë s'ka se sa të punojmë me letra. Faleminderit shumë, zoti Marku, që ishtet me nështë. Edhe nga në ime, faleminderit shumë për gjithë televizionin për punë që bëna dhe veçanërisht për juve që mftuat. Faleminderit shumë. Mirë po. Dëshumi që do të shkoputemi për pak minuta reklama dhe këthejemi sërish me të tjera tema në Mirëmëngjes Shqipëri.